U hodhi sprej në drejtim të policëve. Por, kur ja kthyen organet e rendit, deputetja e vetëvendosjes Albulena Haxhiu filloi të mos ndihet mirë. Gjendja e saj vazhdoi të keqësohet. Ajo u dërgua me shpejtësi në qendrën emergjente, e më pas në klinikën e pulmologjisë në KlanKosova. Për gjendjen e saj nuk pranoi të flasë as deputetja e as familjarët e saj. E mjekët e vlerësojnë si stabile gjendjen e saj. Ka nevojë për një monitorim të mëtejmë për shkak të problemeve që ka pas me sistemin e frymarrjes. E në këto institucione shëndetësore, deputetja e VV-s nuk ishte e vetmja që kërkoi ndihmë. Në hallakamën brenda dhe jashtë kuvendit të Kosovës, pati të lënduar edhe policë. Kemi 3 të lënduar, 1 deputete dhe 2 pjesëtarë të policisë të Kosovës. Të gjithë të lënduarët janë jashtë rrezikut. Njëri nga policët ka lëndime serioze. Një pjesëtar të policisë Kosovës që ka marrë lëndime në regionin e Kokës, në pjesën zverkore. Zëdhënësi i policisë Baki Kelani tregon shifrat e kolegëve të tij të lënduar të martën. Janë lënduar 17 zyrtar policor. Numri më i madh i tyre kanë lëndime kryesisht sipërfaqësore, por 2 prej tyre kanë lëndime më serioze, pra lëndime më të rënda, ku njëri nga ta është me lëndime të rënda në kokë. Kelani tregoi se janë shkaktuar edhe dëme materiale në prona publike e private, që erdhën si pasojë e hedhjes së mjeteve të forta nga protestuesit.